Partia Popullore Europiane, që ka peshën më të madhe në vendimarrjen në Bashkimet Europian, ka ndryshuar qasjen lidhur me integrimin e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Europian. Kryetari i kësaj partie, Josef Doll, ka deklaruar në një konferencë përshtyp se tashmë Bashkimi Europian nuk mund të përsërisë me Ballkanin të njëjtin gabim që ka bërë me Turqinë, duke i thënë vendeve të Ballkanit që ato mund të bashkangjiten familjes europiane dhe më pas të gjendet në të njëjtën situatë që ajo ndodhet sot me Turqinë. Ndryshimi i qasjes për andarësimin e Ballkanit në Bashkimin Europian gjendet në dokumentin e Kongresit të Partisë Popullore Europiane mbi të ardhmen e Europës, mbi të cilin liderët e djathtë janë mbledhur për të diskutuar në Maltë. Në pikën ku dokumenti referohet zgjerimit të ardhshëm dhe politikës së fqinjësisë, propozohet se BE-ja nuk duhet të ofrojë andarësimin e plot si mënyrë të vetme partneriteti për vendet fqinje. Pyetje së drejtuar nga ABC News nëse ky opsion është i vlefshëm për vendet fqinje si Ukraina e të tjera, apo edhe për Ballkanin, Josef Doll i përgjigjet pa më dyshja. E thash qartë në takimin ton të mëngjesit, që vendet që aspirojnë antarësimin në Bashkimin Europian nuk janë gati. Ne nuk mund të përsërisim gabimin që kemi bërë me Turqinë, duke i thënë këtyre vendeve që mund të na bashkohen, ndërkohë që shohim se në çfarë situate jemi sot. Duhet të jemi të ndershëm. E di mirë që integrimi i Ballkanit, Ukrainës, Bielorusisë apo Gjorgjisë nuk është për nesër, por nëse ne nuk kemi të zotut u themi këtyre vendeve që duhet të jenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe vlerave të tij, atëherë duhet të përgatitemi të shohim rinin e këtyre vendeve të mos duan të jetojnë në vendet e tyre ku korrupsioni është në nivelin më të lartë. Ne duhet të kemi kurajën të mos bëjmë populizëm, duke thënë që kur Ballkani nuk do të integrohet apo kur vendet fqinjes do integrohen, siç u thash edhe partive tona. Ne duhet t'ju themi që duhet të avanconi me reformat, por njëkohësisht duhet jemi të hapur me këto vende që duan të jetojnë me vlerat tona europiane. Doll ka thënë gjithashtu se Bashkimi Europian duhet të japë kontributin e tij për të forcuar themelet e një drejtësie të pavarur në vendet e Ballkanit, si një nga çështjet më të mpreta me të cilat përballet rajoni.